E kthyer në traditë të përvitshme në Lezhë, ditëlindja e Gjergj Fishtës përkon me ndarjen e shmimeve në nder të tij. Gazetaria jon Brigjilda Adeda është në linjë direkte në këto momente. Të përshëndes Brigjilda, cilët janë fituesit e këtij viti? Përshëndetje Ardi, në çmimet e vitit 2023 në 152 vjetorin e Gjergj Fishtës morën pjesë 44 vepra me 32 autor, ku ndan edhe çmimet, ku çmimin për roman e fitoi autori Primoz Llaku me romanin Pesha e padurueshme e pafajsisë, ndërkaq që çmimin për studime letrare e fitoi autori John Marku me studimet letrare për gazullore që në fakt i përkasin edhe qytetit të Lezhës, ndërka çmimin për poezi e fitoi poetja nga Kosova, autorja Vlora Ademi me vëllimet poetike 40 e pak. Ndërka po ashtu në këtë çmime u ndan edhe dy çmime karriere, ku fitoi studiuesi Sabri Hamiti nga Kosova, gjithashtu dhe Agim Isaku. Tashmë ditëlindja e Fishtës në çdo vit është kthyer një tradit në qytetin e Lezhës, ku ndahen çmime për autor të cilët marrin pjesë nga të gjitha trevat shqipfolse. Të falenderoj për informacionet, ishim live me Brigjilda Dedon.